që është në vendin e 7 edhe nuk ka treguar formë shumë mirë në kampionatin e tyre. Në një zonë momente. Po, po, sigurisht. Kjo është edhe punë foti pak që mund ta përcjell Ballkoni që ka përcjell deri më tash. Edhe po shpresojmë që edhe sot, po edhe në ndeshjen e vazhdim mund bëjmë befasi. Nëse shiqojmë statistikat edhe një herë po kthena, atëherë ndoshta as në fush nuk duhet me hy 54 milion Slavia Prag, me shiqu suksesin e fundit çerek finale kundër Feyenoordit është diskualifikuar, kështu që atëherë flasim për një klub shumë të madh, një klub me traditë dhe histori shumë madhe, me lojtarë shumë të mirë dhe të shtrenjtë. Mund grumbulloj pik Ballkani në këtë mes. Unë mendoj, unë mendoj që Ballkani një fitore dhe një barazim mas pokti, ja? Mas pokti do t'i ketë në rrotë. Dori Lerik, te e përgjithshëm ja kështu. Pas një dyshim, skuadra më e fortë në grup është Slavia Praga. Këto e dim krejt edhe nuk ka ndaj farë dyshimi këtë. Mendoj që në ndeshjet me Slavia Pragën do të kemi shumë problem me marr pikë, ku në ndeshjet ndaj Klushit, sidomos këto ndeshjet në Prishtinë që i kemi, do të ndaj Sivasspor-it, atëherë kjo është mundësia për të marr të paktën një barazim nëse jo një fiturë. Ne nuk do të më qenë shumë euforik me kërku shumë prej skuadrës Ballkanit, pasi që e dim se çfarë skuadra janë këtu, cilat i ka për ball. Mirë, po pse jo në rast se potencialisht skuadra Ballkanit i merr dy fiturë ose një fiturë në barazim, atëherë mundësia shumë e madhe është që shpenzimet, të paktën shpenzimet gjatë një viti që i bën në Superligën e Kosovës, ti mbuloj me ato të hulla që i merr prej me dy fiturë i merr 1 milion euro. Vetëm me dy. Vetëm me dy fiturë atëherë mundën me siguru komplet vitin në Superligën e Kosovës. Që flitet që shpenzimet një vjetore janë rreth 1 milion euro. Kështu që mundësit janë shumë të mëdha jo vetëm për fiturë, mundësit janë ideale edhe për futbollistët, të cilët mundën me pas ndonjë paraqitje të mirë, paraqitje të jashtëzakonshme në këto ndeshje ka shumë skaut klubeve ndryshme evropiane, të cilat tashmë e kanë kthy fokusin tek Conference Liga, pasi që po marrin lojtarë shumë të mirë me shumë kualitet, me pak të hulla. Kemi rastin e Arben Armujës, një lojtar jashtëzakonshëm që është transferuar në Antwerp. Lirë e mirë. Lirë e mirë, po edhe pastaj po i transferojnë me shumë lloja. Kjo është një mundësi shumë e mirë për futbollistët, cilët përveç që me marr fitoren për skuadrën e tyre, të tregojnë edhe kualitetet e tyre individuale dhe të transferohen në skuadra tjera evropiane dhe edhe ata ta plotësojnë ëndrrën e tyre. Mase e plotësojnë ëndrrën e klubit, tash edhe ëndrrën e tyre personale. Kështu që shpresoj, edhe pse sipas informacioneve ka disa kërkesa po jo zyrtare për dy tre futbollistë të Ballkanit. Ka kërkesa po, në bisedime ose jo në bisedime, po kam pas pëlqim në mundësi për të transferuar, që tash do varet dhe nga rrjedhja atyre e paraqitjes që do ta kenë. Tash vetë është përfunduar procesi i afatit kalimtar, mirë po ata janë në monitorim të disa skuadrave, sidomos prej Turqisë. Dhe nëse kanë vazhdimësi të paraqitjeve të mira, atëherë ka mundësi që mrena 3-4 muaj kur hapet afati kalimtari i arshëm ose në sezonin e arshëm, pra në fund të sezonit të këtij sezoni të transferohen dhe të derdhen orkat e klubit tjera mjete financiare përveç përfitime tjera. Këtë periudhë ku kam rritur Ballkani do të thotë përveç sukseseve të klubit, rritet edhe imazhi i lojtarëve. Po. Pasi kemi çështa dhe Loriku do të thotë skaut edhe kemi gjithçka që mund t'i monitorojnë lojtarët edhe t'i kenë do të thotë në lupën e tyre që të vazhdojnë do të thotë me ta. Po lojtarët duhet ta japin maksimumin më sporti për vete, pastaj për ngjyrat e klubit edhe të mendojnë për tarmën e tyre, pasi mundësia tashmë është shumë e mirë që të arrijnë deri tek Evropa. Do të thotë apo ekipet evropiane, pasi veçin Evropë edhe jemi. Po thash edhe një herë, imazhi i tyre rritet. Nuk është një sikur në CV-n e tyre të jetë vetëm lojtari i Superligës. Po. Edhe si të jetë tash në këtë kompeticion ku është tashmë, edhe ti shënoj do të thotë edhe kjo CV. Do të thotë kjo shkrim apo kjo mbishkrim në CV-n e tij. Kështu që po mendoj që është një arritje shumë e madhe përveç klubit me përfitimet, financat që ka fitu, është edhe e mirë për imazhin e secilit lojtar. Do të thosh shumë shkurtimisht, false. Do të veç falni. Pes let fiton Ballkani na folin çfarë. A fitoni drejtat e barabarta? Kështu që po shtyhun kush me vojë. Jo, me fol tani ëmbëlsira për fund këtë e përmbledh drejt. Kena shumë me fol. Më mendoj që arsyeja pse lojtarët e Ballkanit me paraqitje të mira mundën mu transferu jashtë është se mundësia që po ja ofrojnë klubet kosovare, klubeve evropiane është shumë e mirë dhe shumë e